Po, kanë që këtë javë ke punuar shumë. Mjaftoshëm, nuk e di nëse do të marr ndaj 10 me yll me xixar për këtë gjë, por më mjafton dhe një bravo. Do të kesh vetëm një puthje nga Elira në fund të programit. Falenderoj shumë se bëj. Në fakt Elira është. Po mund vetëm puthje tani, po do. Njeriu që kujdeset shumë për ne, unë kam shumë xhan. Elira ke kaluar vetë një moment të vështirë dhe unë jam shumë e lumtur sa herë që të shoh gjithnjë më të bukur. Që do të thot, surpriza për ty është fakti që je rrethuar nga njerëz që të duan. Ë? Ndonjëherë nuk jemi pse kërkojmë çuditëra të mëdha, do bëjmë çuditëra. Po, nëse dhe një puthje nga unë. Elira kishte gjithë kohë që lutej, po si nuk më ftuat një herë tek surpriza, si nuk ftuat. Nuk të kemi ftuar sot për të bërë surprizë. Surprizën ta bëjmë kur s'e ke mendjen, jo sot që ke mendjen. Nuk quhet. Që të marrim emocionet. Do të kalojmë në një tjetër histori, histori cilën ne kemi trajtuar. Historia e një gruaje që ka braktisur dëshirat dhe ëndrat e saj për t'i përkushtuar djalit Luizit 6 vjeçar paraplegjik. Është braktisur, braktisur tamam. Nga bashorti? Edhe nga shoqëria madje. Madje edhe në bashki kanë thënë shko të surpriza më mirë për të zgjidhur. E kemi thënë do të arrithemi këtë gjë. Jo. Tek ne njerëzit vinë me dëshirën e tyre për plotësuar një dëshirë për te mundësive që duhet t'i ofrojë, që i ka detyrime ky shtet për t'i bërë. Gjithsesi, Enkeleta ka hyrë tashmë në ingrenazhin e makinerisë së rëndësishme që quhet surpriza e jetës. Unë bëj sot pak në vëmendje, çfarë kemi realizuar për të deri tani, por ndodh edhe një surprizë më e madhe. E shohim. Historia e Enkeledës është ndër më të trishtat, është një grua e braktisur nga bashorti në momentin që solli në jetë Luisin, një fëmijë paraplegjik. Me çfarë doni ju që t'ju ndihmoj? Unë kam vetëm ajo shtëpia që dhe unë, të kanë apo janë të zotit shtëpisë, nuk janë të janë, unë kam vetëm djalin dhe këtë bashkë. Shoqata e rehabilitimit fizik për personat me aftësi të kufizuar, po njëo me rastin tuaj, ne shprehim gatishmërinë tonë për të bërë të mundur trajtimin dhe rehabilitimin e djalit tuaj. Ka qenë djali 8 muajsh, jam darë dhe nuk kam patur lekë që të bëja gjyqin, e kam bërë gjyqin 13 qeshor 2013, më kanë ndihmuar një avokatat nandi nga Tirana, e kam bërë gjyqin pa lek. Sa shtu thot e jati, s'paguaj lek se merë lek të kempit, nuk di që aje është fëmi me shpenzime. Marë 25.000 lek me Luizi, e ku kam letrën, se tani erdhe nga 25.000 lek me Luizi të reja, lasimi të reja, edhe 10.000 lek, 10.400 lek marëm. Motërë më dimon, pak. Shumë me gjerat vogla, se dhe jo ka halët e veta me gjerat vogla. To shërben që Luizit të mbaj kamët drejtë. Shkova në durë si mora. Dhe i, përke që ardhe, me dhe 120.000 lek, e uli 20.000 lek. Andrat e mija kanë betër në sirtar, andra ime është Luizi. Ta shof 2 minuta në kamë dhe të vdes, nuk jam pishman se jam ere. Veç për Luizin jetoj. Për momentin, ne kemi një karrocë që në ka dhuruar një biznesmen me ndjenjën e shpirtit dhe bamirësisë. Edhe atë karrocë, ne mund t'ja dhurojmë Luizit të vogël. Me dëshirën më të madhe dhe përveç kësoj, pas disa kohësh do ta me ca partner grek që vinë bëjnë vizita falës këtu në Shqipëri, do të bëjmë një vizitë djalit. Izet, në fakt kjo është një karrocë provizore. Po, patjetër kjo është provizore sepse për Luizin e vogël duhet një karrocë tepër e veçantë. Ju kujtoj të gjithë dhe Izetin. E cilin? Një hero më vete është pa të katër gjymtyrët, sepse ka pësuar një aksident. I ka humbur në një aksident, po sonila një aksident me trenin. Por, sot drejton një shoqat dhe ka kërkuar që përvojën e ti të hidhur, por të fituar në një betejë të rëndësishme me pamundësinë e ti fizike, ta përqoj edhe tek të tjerët. Dhe çfarë ka ndodhur gjatë kësaj jave? Qetësori më merr në telefon dhe më jep një lajm. Po, mbasi kontaktoj me Izetin, sonila më thotë që partnerët e tyre grek, që falenderojmë dhe Izetin dhe për njohjen që ka realizuar dhe afrimin e tyre në Shqipëri, por edhe për kontaktin telefonik, mbasi ne dim fort mirë që karroca me rrota për Luizin nuk ishte ajo e duhur. Po, kohë thua se një robot, pra është një makinë. Jemi në kërkim të kësaj, është do të bëhet apo stafat. Dhe kanë ardhur këta personat, më morin telefon dhe më tha, a mund të shkojmë që të akordojmë vizitë me Luisin.
dhe bimi dakord kështu. Kështu gjan sikur do bëhet një vizitë kortezie, thjesht për të parë, por në fakt është diçka më shumë. Shojmë. Më duket se jemi afruar zgjidhjes për çështjen e karrocës së Luisit. Si është gjendja dhe kush janë elementët që hasi? Falëndërojmë katërkas to. Së pari thot falenderojmë nga zemra kanalin tuaj që menduat dhe merreni me pjesën e lehtësimit të mënyrës së jetesës të Luizit dhe këtë gjë dëshirojmë dhe bëjmë edhe ne. Atë të cilën thot do synojmë të bëjmë është që me ndimën e një karroceje ta bëjmë Luizin të qëndrojë disi më drejt dhe të luaj dhe ai aq sa mundet, domethënë, përgjatë orëve dhe t'ia bëjmë ditën pak më të këndshme. Doktori shpreson dhe është i bindur që deri në fund të majit Luizi do ulet në këtë karrocë. Doktor, ne të falenderojmë me të vërtet nga zemra se për ne ka qenë një angazhim që doni të çonim deri në fund, por ju keni qenë zgjidhja e këtij problemi. Ju keni qenë ajo që keni bërë të gjithëve një surprizë për këtë karrocë. Kjo vullneti juaj për të marrë me një pjesë kaq sensibilizuese është një përpjekje shumë e madhe që i bën këta njerëz të ndjehen më mirë. Shumë faleminderit. Thank you very much. Ojnë që të mbrojtës të surpriza jetis, sa vjen dhe shtohen. Ortodinamika Albania është një klinike cila meret me rjaftësimin e këture personave, ka disa filialet të rëndësishme, përveç Tiranës, në Patra, në Shqipërës, së shpeti, edhe në Kosovë, në Prishtinë. Mirë po, surprizat nuk përfundojnë këtu. Luisit po i përgatitet një karrocë e specializuar, e sofistikuar, cilën Enkeleda nuk do ta kishte ndërruar dot kur. Ju them, ishte në mëshirë të fatit ditën që ka trokitur në Agon Channel. Sot janë hapur të gjitha porta, drita ka hyrë plot në perspektivën e saj, dhe Luisit po i mundësohet jo vetëm karroca, por edhe rehabilitimi i tij. Ndërkohë që këta angjë mbrojtës ne kemi ftuar në studio dhe ka arsye se pse. John Adamopoulos, që është edhe menaxheri i përgjithshëm teknik orto protezist, mirë se erdhët. Droni. Endrit Mone, administratori dhe Erinda Peto, e e dashur, infermiere, e janë në qëndër, e janë. Duar një duar trukitje dhe më të fortë, sepse janë... Janë ata që kanë këtyrë busqeshen në fytyrën e Enkeledës në ratë parë, kanë rikëtyrë shpresën për Luisin. Në ratë parë duhet ju falenderoj, zoti Adamopoulos, për ato që ofruat për këtë program. Καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ το κανάλι. Ευχαριστώ προσωπικά την κυρία Μέτσο. Ευχαριστώ προσωπικά την κυρία Μέτσο και τον κύριο Σόρι για την πρόσκληση εδώ. Σε πάρει φαλεντερή, Ζώτη Αδαμόπουλος, Falenderon kanalin tuaj, personalisht Donjën Meço dhe gazetarin ton Qetësorin që e solli sot këtu. Θα ήθελα να πω ότι αισθάνομαι άσχημα, διότι μερικές φορές εμείς οι άνθρωποι, όπου μπορούμε να βοηθάμε και ό,τι κάνουμε, δεν πρέπει να το δείχνουμε. Αλλά αυτό ήταν έκπληξη για μας απόψε και ήρθαμε εδώ. Në një farë mënyrë thot ndjehet dhe pak sa keq, sepse ndonjëherë në njerëzit atë çfarë bëjmë dhe çfarë dhurojmë tek njerëzit e tjerë nuk duhet ta shfaqim në këtë lloj mënyre, por kur ekziston një mundësi për më mirë, kjo bën më të realizueshme ardhjen ton në një spektakël si ky. Duhet jemi të sinqertë deri në fund. Unë dhe Qetësori kemi këmbgulur shumë që të tre këta njerëz të rëndësishëm, jo vetëm për jetën e Enkeledës, por do të shohim edhe më pas, janë të rëndësishëm për jetën e shumë njerëzve, të ishin në këtë studio. Ka qenë këmbgulja jonë, sepse nuk e di, brenda një modestie të jashtëzakonshme, keni dashur të qëndroni në hije. Megjithatë, zoti Adamopoulos, çfarë do të thotë për Luisin pasi e kësaj karroce, që ta kuptojë edhe publiku?
πρώτα απ' όλα μία καλυτέρευση στη ζωή του. Ο Λουίς είναι ένα παιδάκι το οποίο έχει πρόβλημα στατικότητας και πρέπει να του δώσουμε ένα ειδικό καρότσι, το οποίο να του κρατάει το κεφαλάκι του, να του κρατάει το σώμα του, να στερεώνονται καλά τα πόδια του, για να μπορεί να κάνει φυσιολογικότερη τη ζωή του, να μπορεί να τον παίρνει η μητέρα του ή οποιοδήποτε συνοδός, να βγει στην πλατεία, να πάει σε ένα πάρκο, γενικότερα να τον βοηθήσει να κάνει μια πιο φυσιολογική ζωή. Atëherë, kjo karrocë do t'i ofroj Luizit një jetë më fiziologjike, do t'a bëj atë të jetë në rrethin shoqëror si të gjithë fëmijët e tjerë, të luajë, ta nxjerrë nëna në një park, sepse problemi i tij qëndron në qëndrueshmërinë e ekuilibrit të trupit të tij. A ky është lajmi më i bukur që ne mund t'i jepnim, sepse imagjinoj se sa lehtësohet jeta e Enkeledës në këtë rast. Rind, ju jeni administrator, më tregoni pak për këtë klinik. Ofron, e di që ofron edhe, si thua, konsulta falas, më duket një gest jashtëzakonisht. Jo vetëm rasti i Luisit dhe Enkeledës, ka shumë raste në Shqipëri. Por që janë shumë në hije sepse nuk kanë informacionin e duhur, që me pak ndihmë mund të rikthehen përsëri aktivitetet e tyre duke i lehtësuar jetën jo vetëm vetes tyre, por edhe familjarëve. Klinika ka 2 vjet që është në Shqipëri, historikisht si jo vetëm në Shqipëri, por edhe filialet e saj në Kipër dhe në Greqi kryen konsulta falas për tillë persona dhe mundohet që sa më pranë duke dhënë rezultatet e duhura me të gjitha pajisjet e mundura. Rastet e Luisit që vuhen nga epilepsia, rastet që nuk ngrihen dot këmbë, qoftë me një karrocë, qoftë për një pajisje fare të vogël për të përmirësuar ecjen. Ky është lajmi i jashtëzakonshëm. Ne morëm përsipër në këtë sezon të surpriza jeti, pasi morëm me jetimët në sezonin e parë, në këtë sezon të dytë kemi marrë përsipër të informojmë, të ofrojmë mundësira dhe të krijojmë lidhjet e duhura midis personave që kanë këto probleme, e natyrisht edhe klinikave, institucioneve, qendrave të ndryshme, shoqatave që mundsojnë një gjë të tillë. Pra në këtë rast, për shumë prindër që janë duke na ndjekur dhe kanë brenda familjes së tyre fëmijë me këto probleme, si duhet orientohen për tek ju? Atëherë, është fare thjesht. Klinika ndodhet në rrugën Don Bosco, përballë kishës katolike. Aty kryen të gjitha konsultat, pasi doktorat vinë një herë në muaj, që ndrojnë 3-4 ditë, shikojnë të gjitha rastet. Nuk është vetëm dhënia e një pajisje. Ajo që është më rëndësishme është ndjekja e tyre për derisa në momentin që ata kanë një pajisje. Deri në momentin 1 vit apo 2 vjet që ajo pajisje mund të dojë modifikime, pas përmirësimit të gjendjes së personave, ajo mund të dojë modifikime. Të gjitha modifikimet janë falas, të gjitha konsultat e tjera në vazhdimësi janë falas. Nuk po shkojmë në një dyqan për të marrë një shërbim. Jemi në një klinik shëndetësore dhe radh parë duhet kemi humanizmin mes. Shumë e rëndësishme, unë ju falenderoj për këtë shpirt madh që tregoni në këtë rast. Unë jam shumë e kënaqur që kam prezencën e profesorit në studio sot, natyrisht dhe përfaqësuesit të kësaj klinike të rëndësishme, dhe për një arsye tjetër. Unë e them, kur një surprizë vjen, hapi derën. Shpirti i madh juaj është treguar dhe me një rast tjetër. Qetësor. Atëherë, duke marrë parasysh Sonila që momentet e ardhjes së mjekëve këtu në Shqipëri zeti na lajmëroi, një ditë më parë ne na vini një letër në studiot e Agonit dhe ishte kërkesa e Esmeraldës, e cila kishte një problem. Dhe menduam, pse jo që këto ti kalojmë të dyja në të njëjtën kohë dhe të bëjmë një kontroll më të detajuar nga doktori. Dhe shojmë çfarë ka ndodhur, shojmë pak profesor. Esmeralda. Unë lindë një fëmijë shëndetshëm gjatë mujtë të 6 lindjes time, pësova një paraliz në këmbën e djathtë pasi bëra një vaksin kundër polimilitit. Kam bërë shumë kërkesa për jashtetit, po kanë qenë pa rezultate. Nuk e ecë dot pasi nuk mund ta kontrolloj sepse e kam tek pjesa e nervit. Mjekët më ka thënë se ke mundësi për të ecur, por më anë të një aparati që quhet ndryshe protezë për të vendosur te këmba. Pse të surpriza? Pse pikrisht aty vendove që të shkruaj edhe të bëje kërkesën tuaj? Mendova se surpriza mund të më plotësoj të dëshirën time për të ecur një ditë si gjithë të tjerët. Surpriza je ti. Që sot kemi një konsult falas për ty me mjek të specializuar grek në klinikën ortopedike ortodinamika për të parë së pari nga buron problemi ytë
dhe për t'i gjetur së shpejti një zgjidhje, që ti të ndjehesh si shoqet e tua dhe të ecësh pa patërica. Esmeralda, o surprizove na pak? Po, shumë. Andrit, përshëndetje. Përshëndetje. Mund të na japësh një informacion të përgjithshëm se çfarë është kjo klinikë? Atëherë, jemi në klinikën Ortodinamika, e cila është një klinikë specializuar në ortoprotetik, është një fushë e specializuar në prodhimin e plantareve, ortezave, protezave, busteve të deformimeve shtyllës kurrizore, e cila është ndihmuar nga një ekip doktorësh grek, të cilët vinë një herë në 25 ditë në Tiranë, ku ndodhin në rrugën Don Bosco përballë kishës katolike. Konsultet janë falas edhe mundohemi të gjendemi personave me probleme sa më afër. Ky ishte rasti sonë. Ky ishte rasti Esmeralda sonte këtu, qetësor të lutem, afro tek Esmeralda japim dhe mikrofonin. Esmeralda qëndro aty ku je. Mos u sforco. Esmeralda, rastisi që në kohë që ne po merreshim me Luisin, ti ishte në vendin e duhur, personi i duhur. Esmeralda, si të duk vizita që realizova? Shumë e bukur, më pëlqeu shumë. Ndihesh disi më i qetë tani që të paktën bëre një konsult, krijove një ide? Po. Kush është vështirësia më e madhe në këtë pozicion që jeti? Cila është vështirësia më e madhe që ndjen? Ta kalosh gjithë jetën vetëm me patërica. Vetëm me patërica. Është e varur nga këto. Dhe dëshira jote më e madhe cila është? Të heqë një ditë. Ke pyetur kur ke bërë konsultat më parshme, të më hershme, çfarë përqindje suksesit kanë dhënë për rastin tënd? Pra ti do të hecësh një ditë, po kur të kanë vizituar në konsultat që janë bërë, ta kanë dhënë të shpresë dhe sa përqind? Të them të drejtën, jo. Nuk ta kanë dhënë? Jo. Është një rast. Atëherë Esmeralda, çfarë ka ndodhur? Është bërë konsulta jote, janë marrë të gjithë të dhënat. Natyrisht pyetja e parë që ne të gjithë bëjmë tani është: pas një kohe kaq të gjatë, kur të gjitha përgjigjet kanë qenë negative, çfarë mendimi ka profesori grek nëse ekziston ndonjë përqindje sado e vogël, mundësie që ti të ecësh? Mua tani doktori do më thotë përqindjen e saktë se sa mundësi ka që ti të ecësh ose nëse ajo ekziston. Doktor, do jemi drejt për drejt. Cila është përqindja që Esmeralda të ecë? Okej. Sa pumë mia kuveda alifini. Do themi thot të vërtetën. Το πρόβλημα της Εσμεράλδα θα λυθεί με σιγουριά 100%. Προβλήμι Εσμεράλδας καζγίδιε 100%. Πω, 100% Εσμεράλδα! Μουν το έτσες μια δίτ! Προφεσόρ, σι κα μουνσί, καμπορ κονσούλτα μου χέρετ, νου και καμπορ κούρτο μουνσί. Πραγματικά είμαι χαρούμενος για την πρωτοβουλία του καναλιού και για την πρωτοβουλία της κυρίας Μέτσο και του κυρίου Σόρη, διότι είναι απίστευτο μια νέα γυναίκα, μια όμορφη γυναίκα, να μην μπορεί λόγω ενός μικρού προβλήματος, θα έλεγα, να μην μπορεί να κάνει μια πολύ φυσιολογική ζωή. Σήμερα, με την τεχνολογία αποκατάστασης που διαθέτουμε, τα προβλήματα αυτά λύνονται με σιγουριά 100%. Υποσχόμεθα ότι πολύ σύντομα, μέσα σε ένα μήνα περίπου, η Εσμεράλδα μπορείτε να την φιλοξενήσετε εδώ και να μπορεί να ανέβει στο στούντιο, να μπορεί να περπατάει άνετα, να μπορεί να κάνει όλες τις κινήσεις της. Εντάξει. Ατχέρε. Thot që ajo që është më rëndësishmja, është që e gjithë kjo përpjekje dhe dëshire madhe Esmeraldës për të hecur do realizohet, dhe kjo duke u bazuar në qendrën e rehabilitimit që ofron këto aparatura që do ta bëjnë atë një ditë të heci këtu midis nesh, dhe kjo mund të zgjasë një muaj dhe ju të jeni... Një muaj? One month? Yes.
After, sorry. No problem, even in English, no problem. Uh-huh. After 1 month, my team already for the production materials to do të jetë gati për prodhimin e materialeve që do të vijnë në dispozicion dhe Esmeralda sot fleqet do të ecësh 100%. Falenderoj me zemër profesor Adamopoulos. Natyrisht e ndritin e rindën pjesë e këtij stafi, jo, qetëson mos u largo, sepse aty është i ulur babai i Esmeraldës, mos gaboj. Të lutem. Zotri, mirëmbrëma. Çfarë ndjen babai kur mëson këtë lajm për vajzën e tij? Na e thoni ju, ne që nuk e kemi provuar këtë dhimbje. Më thuaj çfarë ndjen tani? Nuk e di se si të shprem, domthonë nga dhimbja që kam vajzës time, se ka 21 vjet që ecën me patricën. Harroi 21 vjet. Do të kujtosh vetëm një muaj, ai sa të duhet skuadrës profesorit. Faleminderit shumë. Të provoj pajisjet dhe vajzat e ecë. Vetëm vjen sërish një babai i lumtur. Esmeralda, durim një muaj, ke duruar 21 vjet, një muaj, kalon shtesh. Profesor, çfarë t'ju them? Ju jam mirënjohëse, jo vetëm unë, por natyrisht të gjithë ata që na ndjekin për punën që bëni, rind edhe për ndrit edhe për ato që ju ofroni nëpërmjet klinikës tuaj. Shpresoj që nuk janë vetëm rastet e para që do jemi këtu për të ndihmuar këtë persona. Në këtë rast, kjo është surpriza më e bukur. Erinda, ti sa kohë ke që punon me këtë skuadër? Pjesa më e re e këtij stafi, por sinqerisht ndjehem sikur janë vite, përpiqem dhe dua që të ofroj më të mirën për të gjithë njerëzit në nevojë që vinë pranë klinikës tonë dhe të dalin që atje duke buzëqeshur. Profesor, e përkaristo poli! E përkaristo para poli, thank you very much. Ishte ndërë të kishim në studio Gjona Ramopoulos, Endrit Mone dhe Rinda Peto, nga klinika e cila sot ka bërë të lumtura dy familje. Faleminderit. Faleminderit, profesor. Faleminderit. Ishte të kënaqësi. Po çfarë të them? Pastën. Esmeralda që takon edhe onë gjithë e saj, nuk mund t'i cilësot do të ndryshe. Imaginoni një vajzë që ka jetuar 21 vjetë me dëshirën për të ecur, ja kanë prerë shpresat në të gjithë konsultat, kontaktet që ka bërë, dhe këtë pa pritur një ditë, i tek e të andet aradit, dhe Sonila Meshës bën një program surpriza jeti, e nisëm shumë thjesht me tre raste brënda një programi, dhe më pas, bashku me Qetësorin, me Benartin, me Lorinën, duke zgjeruar gjithë jemi shumë grupin, me Angelën, me Lorenin, me Nerildën, me Alën, me Dash Kaloqin, me Gjinon. Ju jatë mundësi njerëzit e ecin, kjo nga bën shumë krenarën të datem. Ose, si që do të është të dikush, nga bën krenarist. Mirë, në të shpikë, po, jemi në një moment shumë të bukur, sepse, okej, ne flasim këtu për ndërhyrje të jashtëzakonshme, sillim dritësysh, siç ndodhi me Aslanin, do të bëjmë me Esmeraldën të ecë kështu me radhë, po, shpeshherë janë veprime shumë të vogla, të cilat ndriçojnë jetën e disa personave, qoftë edhe për një sekondë të vetme. Është një projekt që ne kemi përpjekur ta zhvillojmë edhe në Shqipëri. Rekindle with Kindness është kthimi i vëmendjes tek njerëzit e pastre, të cilët çdo ditë përballen në rrugë me përpjekjen e tyre për të mbijetuar. Një përpjekje e cila e çon shpeshherë të lypin, të kërkojnë ndihmë. Nerilda së bashku me Gzonin, me Gjinon, e realizuan javën e kaluar një pjesë të projektit, edhe sot me zemër për të ndriçuar sadopak e përdorur buzëqeshin në fytyrat e atyre që ndjehen janë të pastra, e shohim. Me frit jashtë natën, me ngri ftoftit. Me vështira është që unë dalë ly, që buks kam të haj, na she policia për shemu na përzen, mos di një lyp një thot, po ne po nuk dolëm, qarë do hajnë fmi? Ngrejem, që të bëj? Po, ndijem. Mirë më, po që të bëjnë me këta? Ka e më dimanë qësa vetë, më dimanë qësa së fëllë shkam. Jo, mirë më të ratëm. Mirë. Jo. Shikoj për shemur, ka që të shajnë, të shajnë.
gjeni shtëpi ose një jetë i marr të mbaj, trimën ai një. Të lumtur më bëjnë për shembull që unë të jetoj mirë, të kem lekë, që të haj të fëmijët e mi. Të ikë në shkollë, të los me fëmijë si losin të tjerë. Vetëm të jem mirë me fëmijët e mi, me familjen tim. Të jem mirë. Njerëzit të ndihmojnë njëri tjetrin. Bota duhet të ndryshojë vetëm për këtë që për shembull këto që kanë në dorë të hulin gjonat. Përshëndetje dashur miq. Jemi përsëri bashkë sepse surpriza nuk di të ndalet. Përsëri në zona të ndryshme të Tiranës për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Më ndiqni për të mësuar më tepër. Kiss me. Addicted to the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA. Përshëndetje. Jeni loma? Love for your own race, then you only leave space to discriminate. And in the street, generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah. Madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love to set it straight. You both here. Killing people, dying, children hurt, and you hear them crying. Can you practice what you preach and what you turn it? Përshëndetje. Jemi nga televizioni Agon Channel, surpriza e ti. Ne kemi menduar që sot ju urojmë nga çka të vogël. It just ain't the same, always in change. New days are strange, is the world insane? If love and peace is so strong, why are the pieces of love that don't belong? Përshëndetje, si jeni? Mirë, jemi nga televizioni Agon Channel, surpriza e ti. Truth is kept secret, it's swept under the rug. If you never know truth, then you never know love. What's the love, y'all? Alo, faleminderit që na ndaftë marrë këtu. Mirupafshim. Mundem ta marr tani po bajmë shënim. Bajmë shënim. Bajmë shënim. Ky strelap që shihemi sa për ta ditë. Sepse në studio çfarë nuk ndodh? Sigurisht janë përmbysur skaleta, janë. Jeni të qartë ju kolegët e mi që merreni se ne jemi të paqartë këtu me atë që do të ndodhi? Mirë, unë shoh një karrige, kam një ide se çfarë ndodh. Po, por sa mbriti tu një karrige, unë nuk e di motivin e saktë, sepse do të jetë shkurtër. Do të vertikale. Okej, okay, jo, nuk është për vertikalen, është për vertikalen. Të mbaj duart këtu, hajde më ndihmoj që çon. Jo, vertikale bëhet vetëm Sonila, nuk kanë po. Atëherë vazhdo për vertikalen. Nëse do të shkërvitem sot ta kisha bërë. Urdhro. E bëjmë skaletën. E bëjmë në dukatë, bëjmë vertikalen? E bëjmë, bëjmë ujin. Po vetëm horizontalen. E bëni. Dakor. Se po flasim për cirk, po ku ka cirk më të madh se kjo Shqipëria jonë, klounët ndejnë se politikanët, po nuk po flas për ata. E gjitha në nivel cirku. Po, ata kshu është Angela, kshu është Angela. Bravo, edhe një bravo. Mirë. Kjo karige është sepse këtu do të ulet një person. Një person i cili ka hyrë në historinë e artit dhe kulturës shqiptare si një ndër katër mushketierët. Mushketierët? Shen lidhje, sinqerisht, më çudit. Po. Qetëson më thuaj nëse ndonjëherë fëmijë ke qenë në cirk apo jo. Po, kam qenë dhe më ka pëlqyer jashtë mase, madje ndiqja shpesh edhe programet e cirkut. A ka ndonjë që nuk ka qenë në cirk një herë të vetëm në jetën e tij? Ka ndonjë? Angela s'ka qenë? Angela s'ka qenë asnjëherë. Në cirk, Juli ka qenë në cirk? Ka qenë, Juli ka qenë. Eldrin e ke çuar në cirk? Të gjithë keni shkuar në cirk. Edlira ke shkuar në cirk? Ashtu. Pra, le të themi që është vendi ku është e pamundur përveç e Angelës, si bën për jashtë nuk e rast, të mos ke shkuar një herë të vetme. Shfaqje, xhonglerët, numrat akrobatik, gjithçka që ndodh. Argëtim, emocion, rrezik. Të gjitha, të gjitha, të gjitha. Dhe kthehesh më një herë në kutimet e fëmijërisë. Edhe kur kthehesh te këta emra, janë katër që kanë bërë historinë. Njëri prej tyre është Petrela, është Agolli, është Kurti, është edhe në Mus Gabovsha, një mbiemër shumë i rëndësishëm, Papa Nikola. Papa Nikola. Tani unë të dhe shkatër emra,
Po, më dhe 4 emra, 4 musketier. Kush mund tjetë i ftuar i mbrëmjes? Atëre, mendoj që duhet jetë? Jo, jo, nuk mendoj fare. Oke, nuk duhet mendoj, reagoj të tjere. Êshtë nga një dere madhe dhe fisme. Të imaginosh që kur thua mbi emrin ati, në mundi do të të vinë një ngjarje e vitit 1927. I pari i fisit, me atë mbi emër, do të shonte djalin të merte nusën në Shkodër. Dhe shkon e merë, asë në një, asë në dy, po me 17 makina Ford, treshtuara. Pak ditë më parë, Mbreti Zog kështë qënë për një vizit zyrtare në Shkodër dhe me 8 makina kështë qënë. Me 17, një dere lartë, e fisme, aristokrate, nuk ishtë si ndosë të ndryshe. Në genet e këti artisti, naturisht do lëvronte edhe kjo aristokraci, kjo fisni kri. Ne nuk dhe da temi moshën e ti. Kjo është një kushti do mëzdoshëm e kalon gjyshja amanet. Për surin e kejsh, për besët një, nuk e di, dhe është kalon që do të më shpigoj. Po në këtë programit do të zbulojmë. Ka thënë që nuk dhe da temi se sa vjeqë është. Jo, kur nuk dhe da temi. Dhe ne nuk dhe da temi moshën, por do temi që ka hyrë në një dekad të jetës e ti, u shumë të tjerë do hanin, do pinin, do shionin pensionin. Do rato është në dërën. Vazhdojnë të punojë sot e kse dite, ka dalë në pension në vitin 1989 dhe me ndoni, vazhdojnë për 26 vjetë të punojë vullnetarisht për maras një lek, sistemon, arkivën e të gjithë materialeve, fotove, dokumentave të teatrit, operës dhe baletit. Interesante. Akoma nuk e gjendët se kush është. Jo, enda. Po të shedhëm pak më tutje. Fëmi i vogël, luan të me shokët e vetë, aty në lagje, edhe bënd të këto vertikalet, të këmuri, tak. Kalona të pari Bajram Kurti, një emër shumë i rëndësishëm i akrobacisë shqiptare, shumë i shqetsuar, sepse ju duaj lëmët e parë, të rinjë, fëmijë të gatshëm për të futur në cirk. Në cirk, dakor. Nuk ka ku shef, u e mërjau, qëre buhet mërjau, muke muri shpis teme. Jë të vëkë këmbët, se normalisht. Vertikalën, dy fëmi. Që këtu, pahes njërë këtu, fëmijë të vrapojnë. Për nesë me Bajram i kishë zëmpu si. Hajde një këto i thotë dhe që nga i moment, këtë djallë, hynë në cirk dhe nuk delë më, duke qënë akrobat, jongler, prestidigjator, realizon numra gati të pabesueshëm për kohën. Pas taj bëhet pjesë në fillim e grupeve amatore, më pas e grupeve profesioniste, arrin të drejtoj edhe atë që quhet këshilli shkencor, apo drejtori artistik, jo vetëm drejton edhe skuadrën e gjimnastikës së 17 nëntorit, me shëmtituj, dekorata, mjeshtër, një ikon e vërtet e cirkut shqiptar. Zonja zotrej, Hamdi Petrella! Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, Zonja Hamdi. Mirë se erdhe. Urdroni. Urdroni. Ju falenderoj që erdhe të kështë surpriza jetin. Urdroni. Urdroni. E kemi thënë moshën, nuk do të themi, nuk e themi që jeni 25 vjeç, nuk do të themi. Dhe akur se nuk se shpëtojnë, bojnë të kartë 25 vjeç. Jo, nuk e tërgojnë moshën, serios. Zoti Hamdi, qëto tjeta? Vazhdojmë. Vazhdojmë? Vazhdojmë. Po punon, ne ndë punon. Punoj, vazhdojmë, punon. Po me ma shpjego këtë, punon falas? Po, nga pasioni, vazhdojtë punoj. E kam pasionë. Tani e me të shkam të gjuar në arkivën e Teatrit Operës dhe Baletit? Jo, unë punoj si fotograf Teatrit në Operës dhe Baletit. Kam 25 vjetë gati për bëjë që vazhdoj e ty. Që është kur dula në pension nga cirku, se ne në cirke në dalë 50 vjeqë. Tash, nuk do të themi që jemi 25 vjeqë. Nuk i bëjmë, nuk i bëjmë logarit. Zoti Hamdi, ndërko që ju pasionën e fotografisë e keni patur edhe gjatë kohës që ishit akrobat profesionist edhe... Atë, unë këtë profesion e mora vetëm nga dëshira për cirkun, sepse këne ka fosfolit të thmonë anë figurative, nuk fisht e fjalla. Ja, këthejmi pak, këthejmi pak, dhe shojmë këtu u jeni, ashtu. Janë disat pamje të siguruara nga Dash Kaloqi, falim deri Dash. Pa. Pamje filmike nga arkiva, janë pjesë tuajat. Më thoni pak numra tuaj më interesant, më dëvështirë cilët kanë qënë. Ja, kjo është një numrë që edhe unë cilindrë, edhe partneri që kam si për kujtim dumi, kënda pas realizu këtë numrin, unë cilindrë bashkë dy cilindra. Dhe më thonë, unë me cilindrë poste... A, jesë një linjë cilindrë tjetër, do më thonë. Dhe më thonë, ishë dopja e kuj libër, si e thonë. Ju keni mbaruar institutin e kulturës fizike Vojë Kushi. Dhe më pas jeni vendosur në cirkë, numrat nga i mësonit, nga i mërnit? Po, ne këndë pas qenë në atë kohë abonu në revista, ka qenë një revista Avjesi Cirkë, edhe atje shifshim, dhe më thonë, numrat nërëshëm,
dhe pastaj i krijoshim vet. I krijonit vet. Në fakt, juve ju boj më e thjesht kjo gjë, sepse për fatë mirë, provat dhe stërvitjen, jo vetëm në cirk, por edhe në shtëpi, i bënte me gruan e ti Gjusepinën, e cila është edhe ajo një akrobate, njërë një duar trokitje. Si e mbaje, mbi të avakar, mbaje? Ajo është në profilin e antipodit. Antipodit, qëfar është, ma shpigu pak qëfar është profilin? Antipodit është dhe të luash objektet me këmbë. Me këmbë? Antipodit ju, dhe kundër të... Tu ka provuar të luaj njërë me këmbë? Jo, ajo ka lidhë objektet. Dagor, zotë jam di, ju e doni shumë cirkë, unë e di, e keni shumë pasion. Si e shihni sot situatën? Dhe shi, si ju mbjeton. Dhe, me thonë drejtën, ka dhe numër të një nivellit shumë të mirë, të shikohet e funit. Kuptohet që nuk është nga të nivell, sepse dhe vetë, më dyre se si nodhen këto punë, artistët më të mirë u lërgunë. Unë duhet vinë një histori që datojnë në 31 djetorë të 1957. Ishit në cirë, a nuk e di në cilën... Në bëjë në cirë kjo shfaj që dashi ma bëjë një okej ose jo? Jo. Nuk bëjë në cirë, ku bëjë shfaj që në 31 djetorë? Unë, atë ishim ala në një grupë amatorësh ne, në Shpinë e Kulturës. Edhe unë kishe një numër me një fëmijë të vogël, e futë që në valigjët fizarmonikës. Po. Po, letë të temi që në lojën kresore ishte vetë u dhejësi? Jo, dhe palatin e pionerve ka qenë një teatr i vogël, nuk ishte lojë. A, teatr i vogël i palatin pionerve, po. Ati e kësha arë, biroja politike dhe... Vetë u dhejësi, ma. Dhe dhe të shikon të numrin e pregatitur nga Hamdiju. Edhe, dollëm dhe bom numrin, si duke dhe ti i pëlqeu, edhe na boni me dorë hajtë këtu. Po. Edhe u hapë rrugë e shkumë atë, da uëroj për numrin, edhe më tha kiku i desa me te kure fut valizhe se mos i marrë shpjeromen. Po, si e ke mbajtë brënde valizhe se më të mire e fryma. Po, si e me fryma. Po, më tha, djali brënde valizhe zvrapoj në një moment, kiku me vrap. Jo. Si ishte numri, ma shpjeku pak numri? Unë hyshe me valizhe në sken, edhe hapshe valizhe, dille nga valizhe piro. Po, nuk imaginë, valizhe ishte... Valizhe fizarmonike. Fizarmonike. Pa, i vogën shumë u struk dhe e musën valizhe, në dishe me gjithë valizhe me të onë. Ishte pjesë e trupës, djali apo? Jo, do bëshim numërin bashkë, po nuk e... Po, ishte i rezikshëm në faktë, mund t'i mërë i flima, mund t'a shqesoj, apo jo? Ja, ishte unë, për momentin pasë me dalë, duke kësha me u valizhen. Po. Në momentin do të dishe me se valizhen, dishe punë, sa ishte e punë sekundësh... Dhe pra, si dhe një djali që ta vjeqarë, që ishte pa imaginushme se si një trupi t'ilë, bëllë i brënda valizhes. Dhe pasaj filloishim numërin bashkë. E ka bërë kusht tjetër këtë numër më pasë? Ja, ja. Jeni i sigurt? Ja. Pasaj i sigurt. Unë kam kërkuar dhe më rezulton që këtë numër është ribërë. Nuk e di. Nga një tjetër personash, unë nuk e di a i një, në dojë që t'hape dera. Le t'hape dera. Mi më brëma. E një një? E më të rështë. Ku je, Uma, ku je? Një sekund të marri vesh. Po të djela, me të djela. Po të djela. Kush është këtë? Kjo është pira shumë dhe një glasë. Kjo është djali i vogël që t'ilë dhe nga valizja. Që t'ilë. Më brëma, më brëma. Spiro shumë di. Spiro më nëse erdhën. Se u gjitha. Spiro, kam qeshur me lodë me këtë histori kur me të regoj Dashka Loqi. E para njëherë, pse ke iku me vrap në atë 31 djetorë, ke shqetsuar dhe hejtësi, një përgjë, këshin frikë se mos në e pindet fikët. Qëka ka ndodhur atë ditë, me të regosh pak historin? Po, atë ditë ishte festimi i vitit të ri në palatën e pionerëve. Po. Edhe u bëndë 2-3 ditë para vitit të ri. Edhe ishte të këtu të faqa, në një orë të këtuar. Unë kisha ushtrime me dushin. Po. Dushin kisha shkuat edhe në... Kaq e kishim donë për të shku në palatën e pionerëve. Kishit bërë prova, kishit bërë të qita? Prova kishim bërë që bërë para. Ishe i pregatitur, frik nuk ishe? Jo, frik jo. Prova kishim bërë për ditë për atë punë. Edhe të shkojshim dhejtë në shfaqe. Unë të shimë njësëm se në atër shkojshim vetë, nuk të shëqëroshim prindës. S'kishim frik prindës, s'kishtë asë lëvizje makines, asë gjohë. Edhe atëherë, mosha vogël i njifte mirë ato rrugizat e Tiranës, se ne lëvisim, nuk ishim që rrishim shpi. Ma shkollës ne ditëshim. Edhe unë njësa unë për të shku në palatën e pionerëve. Edhe i bishë kurtë, me që t'i bishë nga bulevardi.
i bikni nga pazari vjetër. Po që ne ka qenë atë xhaminja pazari vjetër, atje ka qenë rruga e pashtrume. Edhe sot ashtu është, mos kemi rak se nuk është e kanë ndryshuar. Jo, prisa që u bë pallati i kulturës. Edhe duke shkuar dhe unë më rëshet kamba dhe bi në balt. Po, robat ishin të reja. Po, robat të reja, aso robat që kishim, nësë kishim. Një balë ishin të shkretet. Qave, u këthej më rapës në shpi, unë, po, isajoj, e të robat tjera. I vesha, unë po bovon, atje ishte gati për të fillu të shfaqa. Ishte dhe udhesi? Kishte arë shokën në vërë. Vetë, dore ti? Edhe ato që shëqëroqin e gjithë. Edhe në këtë kohë, vjen baba im, se morë pakon e vitit të ri që mbesin pakon për fëmijët. Atë një mërën kështë dhe i qokoladë. Ma jetë qokoladë në mojë, dhe thashtë i këtë shimë, me qokoladë në dorë. Edhe për të të qetësuar. Unë ka dalë në qeftin, të amë në qokoladë, u hëtë. Kur shofën dhuqin me bicikletë. Unë ke rruga barikada, ku ka qenë roba qepsia. Për balë vilët petrelusëve. Dhuqin me bicikletë, sa më shef mund të rëtuarë. Në lo bishkëlejnë, thotë, ku je më më mistresë, më thotë mund. Hesë më se ka figu të shfaqa. Edhe më ka vytë në hegrë, ka qenë bishkëlejnë me hegrë, dhe rekshu. Në hegrë... E të plasë më bëjtë që të rekshu. Vrapa të të dhejtë e dhe pionerve. Ate figu të shfaqa, fi unë vadigje. Po? Ishte vadigje fizharmonike, ishte shumë e vogurja. Unë isha të herë jatë 8 vjetës. Halosëm unë këshu e furën vadigje. Dhe në dushi me valizhen, e më valizhen mirë, valizhes kisha asë brima zë jo. U pëllosë që unë, e mëllë dhe ta mëllë si mëllët kutia fizharmonikës. Edhe dhe në dushi, me valizhen në skenë. E vedi i personi, ku për shko më dushi, thotë. A kom i muhabet, thotë, dasëm, thotë, e kom morë dhe fizharmonikën me vete. Dhe tha, pa bjerje, unë se di që i bi fizharmonisht i dushe, dhe bjerje e fizharmonisht, ja më dhe se bi, jam bon, dhe, jo i bi, jo se bi, hajtë, dhe dushe, s'po të prish, po i bi, hapë dushe, valitë, këtin, kur dardu në shumë. Tani, Spiro, kam ditë, dirë një atë që është, me Spiron, dhe akordës, ke të reguar virtuositet që i ke bërë numrin. Virtuosit dhe ishte nga e valigje dilja unë. Po të arria, të të më fusio mua përën dhe asaj e valigje. Po kështu që të ishe mëj madhi. Normal. Nuk e ke... Do të aprovojmë njerë. Të aprovojmë. Të shojmë më realizojmë. Spiro, jetë ajo të si rodhe më pas? Më pas unë vazhdova të kohë me cirkun. Po isha i pa qëndrushme, thëmë drejnë. Herë shkosha, herë shkosha. Vind Hesë më thëmë prova, pëse zvjen prova. Po, po, dobi, shkosha prapë një mujë, gjë mujë. Nuk e kishte pasion. Nuk e kishte pasion. Spiro, ti sot profesionet cili është? Unë jam pensionistës. Tani pension, po ke punuar? Kam punu magazinjerë, fabrikë. Magazinjerë. Të doli më një magazinjerë, se sa akrobat cirku. Da, unë jam bopishman, fakt për akrobat. Jam bopishman. Unë jenë cirkë, jenë vysha në pala pionerëve në rreth futbolit, jenë vëke volejboli, kështu që... Kur dhe mi botë gjitha, së bazë gjithë dhe papë. Me gjitha të, Spiro pati fatin e madhë njetë të punoj me një mjeshtër tjerë zakonqëm, si Hamdi Petrella! Ishte kjo surprize që jo kishin përgatitur, zotë Hamdi. Në fakt, do kishe që shëmbukur të nabonit një nga numre tuaj. Ne nuk kemi përgatitur ende, por do ishte surprize bukur nga na juaj për ne, një dit në avinit me një numrin tuaj. Ne, moshe nuk e thamë, je 25 vjeç, e po, 25 vjeç mos në bësh një numër në studio? E di shuar, si edhe më Spiro më bënda valigje prapë? E bëjmë do Spiro dhe një numërin? Në duhet valigje mojë. E gjenë një valigje. Falenderoj në të rrash, Spiro, falenderoj. Me zemë që ishe, zotë jam di, me si e të gonë që... Një artist, një mjeshtë të matë, me pasionin e ti, dhe në artist, kulturës, cirkut, shqiptarë. Vite e vite të tëra, përëndaj më përqenë këtë program. Artistë të mdhejnë të cirkut.